Trupi gjykues. Pasi shqyrtoi, të gjithë dokumentacionin e dërguar nga institucionet e vlerësimit. Zhvilloi një procedurë të thellë të hetimit administrativ. Dëgjoi subjektin e vlerësimit në seancën dëgjimore të datës 14 janar 2022, në respektim të drejtave të tij për një proces të rregullt ligjor. Bisedoi në praninë të vëzhguesit ndërkombëtar në lidhje me marrjen e vendimit për procesin e rivlerësimit të subjektit e konsideron të përfunduar seancën dëgjimore dhe përjedhoi procesin e rivlerësimit për subjektin Zotin Drini Pali. Trupi gjykues i përbër nga unë Leda Çiftja kryesuese, Firdes Shuli relatore dhe Roland Ilija Antar me shumicë votash vendosi. Konfirmimi në detyrë të subjektit të rivlerësimit, Zoti Drini Pali.